Jam në studio me analistin Frok Çupi për të komentuar zhvillimet e ditës së sotme. Mirëseerdhe, mirëmbrëma Frok. Faleminderit, mirëmbrëma. Zhvillimi i parë cilin e përcollëm ishte ai për amnistinë, i cili tashmë do të kalojë në seancë, ku detajet ishin Alibeja që tentoi të bënte një pengesë për kalimin në seancë dhe pranimi propozimeve të Bledion Albatit, pra të Gazmend Bardhit. Të gjithë zhvillimin si e pe, pra çfarë analize jep mbi të? Sigurisht që janë, e gjitha është për shkak bisedimeve në ngju, në tavolinë. Me siguri majoranca këtë ditë ka funksionuar në këtë drejtim. Por dhe opozita me siguri është etur për të pasur një bashkëbisedim ose një pazar me për çështjet e veta. Do të thënë opozita ka marrë një dhoro, si thonë grekët, ka marrë një dhurat, ka marrë lirimin e disa prej aktivistëve të vetë që ishin arrestuar. Ndërkohë, majoranca ka arritur qëllimin e saj për të zgjidhur këtë ngërsh të 1000 vetave të burgosur dhe që ushqehen nga shteti. Ndërkohë, e themi aksioni që Lulzim Basha bën për të mbajtur vulën e Partisë Demokratike duket se ka marrë një sens edhe financiar. Lulzim Basha ka namin e humsit, por arka e partisti vazhdon të arktoj para, gati 1 milion euro, ka marrë Partia Demokratike zyrtare nga Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve ose gati 100.000 euro në muaj. Ky 20 shkurt e gjeti Lulzim Bashën sërish humbës për balë shumicës dhe pakicë brenda pakicës. Me gjithë këtë, kur vjen puna tek parat, ati shkojnë punët vaj. Për të martë, kryetarit zyrtar të Partisë Demokratike, Komisioni Qëndrori Zgjedhjeve i arkëtoi plot 106 milion lek ose gati 1 milion euro. Ka që i vlen Bashës vula e Partisë Demokratike dhe kjo me sa duket është një tjetër arsye për të mbajtur vulën fort me çdo çmim. Komisioni Qëndrori i Zgjedhjeve shpërndau fondet vjetore për partitë politike dhe formula ju jep subjekteve zgjedhore financim në bazë të numrit të votave të marra në zgjedhjet e fundit parlamentare. Kështu Lulzim Basha ka marrë para për të gjitha votat që PD-ja ose Kohe e Bashkuar mori në vitin 2021. Sot Basha ka 11 deputet, ndërsa 41 të tjerë i ka kundër dhe të shpërndar o me Berishën, o me Bardhin ose me askënd. Me gjithë këtë ligjia je parat kryetarit zyrtar të partis, pa marrë në konsiderat se si kanë rjedhur ngjarjet në vijim. Me fjalë të tjera, Basha humbet votat, humbet dhe deputetet, por nuk do të humbas parat. Ky bonus financiar për të do të vijoj dhe vitin tjetër, dhe vetëm kur të bëhen zgjedhjet e reja për parlamentin, parat do të llogaritë ndryshe. Ai do të vazhdoj të ketë këto favore dhe si kur të vijoj me kokë fortësi të bëj atë që kanë në stilin e ti të pakonkurueshëm, të mos bëj beteja, të zhduket kur ka krizë, të rishfaqet i buzëqeshur muaj më pas dhe të mos flas atëherë kur i kërkohet. Mirë, Frok, aksioni politik i Lulzim Bashës nuk është se ka nevojë për shumë përshkrim, megjithatë paratë e taksa paguesve vazhdojnë të lëvrohen edhe për shkak të rezultateve që aty duke qenë se ka dhe vulën zyrtare vijojnë të shkojnë në ark. Sigurisht që ligjet e shtetit janë të verbra, nuk mund t'i arsyetosh, megjithatë edhe pse jemi në rrugë, do të thënë makina është rrugës, makina politike, është detyre e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve sigurisht të caktojë vlerat. Çfarë ndodh me gjithë këto fonde që merr Partia Demokratike? Këto janë dhe gjysmë private dhe ne nuk dimë se çfarë ndodh me ta, por ajo çfarë konstatohet në këtë pikë është se me siguri pala kundërshtare e Bashës ka më shumë para. Ndryshe, grupi i tij parlamentar do të ishte shumë i mbushur me deputet. Nëse marrim parasysh se si e shikojnë deputetet, cila është pjesa më e pasur, cila është pjesa më e vlefshme. Por duket që është një vërtet një ngërç i madh në raport me fondet e parave publike. Mirë, ABC News propozon tani pamjet që ne kemi mundur të marrim nga ajo që po zhvillohet pranë qendrës së kryeqytetit në bulevardin kryesor, ku opozita... ku grupimi pranë Berishës dhe Bardhit kanë zgjedhur të zhvillojnë një protest para kryeministrisë,
pamjet janë të qarta, flasin qartë edhe në aspektin numerik për atë se çfarë po ndodh përpara kryeministrisë, po i ndjekim bashkë ndërkohë dhe është folur gjatë nga artikulimet e eksponentëve pranë Berishës dhe Bardhit, pamjet ndërkohë na japin një mesazh apo jo, cili është ai? A mesazhi është se nga njëra protestë në tjetrën dhe Partia Demokratike, opozita, e ka shpirtin të protesta. Nuk e ka të alternativa, ne e njohim tashmë. Domethënë nuk e ka të propozimi, nuk e ka tek ajo çfarë tenton të bëhet nesër Shqipëria ose në 90-të tyre, e ka tek protestat. Kjo është stili i tyre që kanë zgjedhur. Por kjo protest ka ndryshime shumë të mëdha nga të mëparshmet. E para është një numër që nuk mund të thuash se vërtet është një protest, është një numër kalimtarësh, të rastësishëm në çdo kohë, nëse nuk do të kishte makina në çdo kohë, bulevardin do ta kishte me aq shumë njerëz, me aq pak njerëz, duhet thënë. E para, e dyta është se kjo është një protest e bërë nga partia, por që realisht nuk ka parti. Do me thënë, të gjitha partit nuk ekzistojnë, nuk janë aty. Rithemelimi nuk është parti, me gjithë se nuk e ka kryetarin. Foltoria nuk është parti, me gjithë se nuk e ka prapë kryetarin. Partia e Lirisë nuk ndodhet atje, dhe partitë të tjera thuj se janë inexistente. Nuk ndodhet aty partia e të drejtëve të njeriut, bashkimit për demokraci, dhe nuk ndodhet atje dhe edhe vetë, si thuash, fryma për të pasur një protest. Ky është një dallim tjetër. Unë mund të sjell këtu, më vjen në mendje, edhe vërtet të vjen keq për protestat të tilla, më vjen në mendje titulli i një romani të Recep Çoses, i cili romani është Vdekja më vjen prej syve të tillë. Dhe unë do doja të thoja sot që vdekja e protestës vjen nga PD-ja. Domethënë nga gjithçka ka bërë PD-ja në vitet e caktuara, vitet të tëra, tashmë është e pabesueshme dhe nuk mund të thras më njerëj. Një diferencë tjetër, një dallim tjetër nga protestat e mëparshme është se këtu mungojnë shkaktarët e fillesave të protestave, madje shkaktarët e 20 janarit, mungon Berisha që është në burg, mungon Ilir Meta që ka shkuar diku sipas lajmeve se nuk ndodhet në Shqipëri. Gjë që do të thotë se diçka po ndodh në opozitë, po ndodh ajo çfarë prej vitesh është përfolur, prej vitesh është thënë, por që sekretari i shtetit i Shteteve të Bashkuara përfundimisht erdhi në Tiranë dhe tha me këtë opozit, mjaft, është mjaft. Kështu që vetë fakti që janë vetëm aq pak njerëz në shesh, do të thotë shumë gjëra, por në fundit do të thotë se publiku shqiptar, edhe pse ka partit e zemrës, më shumë për zemër ka vendin e vetë dhe ka interesat me strategjike me alat të mdhej, sesa me disa njerës që e thrasin për të kryuar protesta në shesh. Me këtë rast mund të them me plot, mund të jem, si thuash, krenar, që nuk ndodhë asë si në vendet e larkëta, adhë asë si në vendet fëqinje, kur nuk qytetarë, shumë qytetarë nuk duan të dinë për interesat e raporteve me alatin e madh, siç është kemi vendet fëqinjë që nuk duan t'ia dinë as shumë. Ndërsa në Shqipëri, ja ku jemi, ka një frymë të shëndetshme politike, ka një frymë të dobishme politike dhe ka një lidhje organike me atë çfarë ka thënë gjithkohës filozofia e rinitësve tanë dhe filozofia e vetë popullit, për të parë nga perëndimi. Kjo ndërkohë vijon të jetë ashtu si edhe, le të themi, kundërshtimet që Berisha i ka bërë organeve drejtësisë javët dhe muajt e fundit me grupime po të vogla numerikisht, vijon të jetë një protest për hallin, për problemin e tij apo jo? E sigurisht, nëse vërtet protestat do të kishte një qëllim publik, nëse protestat do të kishte jo thjesht kundër dikujt, nëse protestat do të kishte një objektiv për të arritur, nëse protestat do të kishte një gjë që lidh jo të gjithë popullin, por një kategori të njerëzve,
ajo do të ishte një protestë shëndetshme dhe do kishte shumë njerëz. Ta zëm, çfarë po ndodh në vendin, në shtetin ton, fqinj me ne, në Greqi. Është një, po zhvillohet një protestë e fermerëve në Athinë, është mbushur sot Athina me traktorë dhe me njerëz. Në fund fundit, ata kanë një, kanë tre objektivat që përmblidhen në një. Kanë objektivin e ulis Kosovës prodhimit, kanë objektivin që shtetit marë pjesë në kundër përmbytjeve të lumejve e tjerë dhe një nga kërkesat e tjera, do më thënë, ishtë konkrete. Mendoni për shfar protestojnë këta njerës sot në, protestojnë në logon o sot o kur, që do thotë se është një thirje shumë personale e Sali Berishës, o më broni sot, ose nesër më keni në burg, dhe nuk do më gjeni më. Ky është problemi, më mbroni sot se nesër është vonë. Dhe padyshim e gjithë turbulenca politike që realisht nuk ka qenë shumë e madhe, përveç se ka qenë qesharake e kohëve të fundit, shkon rreth balkonit të Berishës, të mos burgoset Berisha. Është një lëvizje, për të thënë vërtetën, saqë është e ulët si për një bursteti, aq është edhe qesharake, nuk vlen më. E qartë. Ndërkohë, kanë zgjedhur dhe një datë, le të themi, me cilën duan të fryjnë simbolikën e daljes së tyre në bulevard. Kjo sa ngjit, për ta themi në këtë mënyrë. A, shiko, 20 shkurti i vitit 91 kishte padyshim vlerat e veta, ishte simbolike. Nuk kishte pse 20 shkurti edhe atëherë ka qortimet e veta, por nuk mund të kthehet as në festë dhe as në mortje të për të ndërprerë frok, sepse materiali që do të anoncojmë tani është, le të themi, rëfimi i njërit prej drejtuesve të lëvizjes atëre, Blendi Gonxhia, i cili thotë se greva e studentëve u pengua nga Partia Demokratike. Ndjekim materialin, kthehemi sërish në studio. Regjimi po jetonte ditët e fundit, pasi kishte lejuar pluralizmin politik. 20 shkurtin e vitit 1991, mijëra e qytetarë të nxitur nga greva e urisë së studentëve, të cilët kërkonin ndihmë që emri diktatorit Enver Hoxha Universitetit, vërshuan në sheshin Skënderbej në Tiranë për të rrëzuar bustin e tij. Blendi Gonxhia, atëherë një prej studentëve organizatorë, 33 vjet më pas, kujton se paradoksalisht, pengesat erdhen edhe nga andej nga nuk e prisnin.